Doktor Bec nuk ishte dikush që do të prisnin të largohej dhe të linte jetën e tij pas. Kur u zhduk në vitin 1902, William Horatio Bates ishte në kulmin e karrierës së tij, një burr i pasur që jetonte në qytetin e New Yorkut dhe një mjek shumë i vlerësuar. Megjithatë, një ditë ai u ngrit dhe u zhduk. Gjithçka që la pas ishte një shënim enigmatik për gruan e tij, duke pretenduar se ai ishte thirrur jashtë qytetit për biznes. Pas një fjalë tjetër, bashkëpunëtorët e Dr. Bates dhe gruaja e tij filluan të humbin shpresat, derisa 6 javë më vonë mbërriti një letër misterioze që pretendonte se një burr që i përshtatej përshkrimit të Dr. Bates jetonte në Londër. Duke e pamundur, përdoli që Dr. Bates ishte gjallë dhe punonte si asistent mjekësor në spitalin Charing Cross, pothuajse 5600 kilometra larg nga vendi ku u zhduk. Spitali pretendoi se Bates kishte mbërritur tek ata si pacient dhe mori punën pasi u shërua nga një sëmundje e panjohur. Dr. Bates u përshkrua se duke i dobët me sy të zhytur dhe u tha mjekëve se ai kishte vuajtur nga uria për javë të tëra para se të arrinte në spital. Natyrisht kjo dukej e çuditshme, duke pasur parasysh se Dr. Bates kishte një llogari bankare plot me para në SBA, që mund t'i ofronte atij një jetë luksoze në Londër, në vend që të jetonte në një gjendje urie. Sapo dëgjoi lajmin, gruaja e Dr. Bates bëri udhëtimin e gjatë për te Atlantikut për në Angli. Megjithëse zonja Bates ishte në ekstaz që burri i saj ishte gjetur, për fat të keq, vështirë se ishte ribashkimi i gëzueshëm që ajo kishte parashikuar. Në fakt, kur ajo më në fund e pa përsëri burrin e saj, ai nuk tregoi absolutisht asnjë shenjë njohje, duke pretenduar se ajo ishte e panjohur për të. Kur Dr. Bates ishte rishfaqur fizikisht, të gjitha kujtimet e jetës së tij të mëparshme në dukje ishin zhdukur pa lënë gjurmë. Shumë pretendojnë se Bates pësoi një lloj amnezie, në të cilën një person humbet kujtimet të rëndësishme personale dhe përpiqet të rindërtojë jetën e tij në një identitet të sapo përvetësuar, duke plotësuar boshllëqet ndërsa koha kalon. Megjithatë, duke marrë parasysh se sa i vendosur dukej Dr. Bates i ri për t'u larguar nga gruaja e tij e panjohur, është gjithashtu e mundur që ky akt i zhdukjes ishte pikërisht vetëm një akt. Në vitin 1993, Richard Hoagland u zhduk në mënyrë të pashpjegueshme, duke lënë pas gruan e tij të dytë dhe dy djemt. Dy dekada më vonë u zbulua se Richard kishte ikur për të filluar një jetë të re në një pseudonim, në vend që të kalonte një raund tjetër të procedurave të divorcit. A mund tjetë që Dr. Bates bëri një gjykim të ngjashëm egoist? Dr. Bates nuk u kthye kur te gruaja e tij dhe vazhdoi karrierën si një mjek i famshëm okulist, aftësi të cilat ai kishte ruajtur me lehtësi në kujtesën e tij. Vajza e shpellës. Në gusht 2016, youtuberi Exploring with Josh dhe miqtë e tij po eksploronin shpellat e majmunëve të malit të Shën Helenës në Washington. Ata po ecnin nëpër shpella të ngushta të pafundme për të parë se sa larg mund të shkonin. Por ata nuk e mendonin kurrë se çfarë do të gjenin atje. Teksa kalonin nëpër një vend kalim të ngushtë, elektriku i dorës së eksploruesve papritmas kapi diçka që dukej vërtet e pamundur. E fshehur brenda një prej tuneleve të errta të shpellave, ishte një vajzë vogël. Ajo nuk kishte një elektrik dorë dhe dukej e tmerruar në errësirën e tuneleve të shpellës. Vajza nuk fliste anglisht, por pasi gjeti prindrit e saj diku tjetër në shpellë, Josh dhe shokët e tij fatmirësisht ribashkuan familjen. Ndërsa pyetja se pse vajza kishte humbur në errësirë mbeti pa përgjigje, Josh mundej vetëm të ishte mirënjohës që kishte arritur ta ndeshte atë në një nga qindra shpellat e vendosura rreth hapësirës prej 3.4 kilometrash të shpellave të majmunëve. Nëse ai dhe ekipi i tij nuk do ta kishin gjetur, ajo mund të ishte bashkuar me radhët e shumë njerëzve të humbur në këtë botë që nuk janë gjetur kurrë. Teleportimi i foshnjës. Misteri i Anna Thorpe, njohur ndryshe si foshnja teleportuese, filloi më 4 maj 1950. Ana kishte qenë duke luajtur në oborrin e shtëpisë në Dunbar, Pennsylvania, rreth orës 11:30 të mëngjesit. Por kur nëna e saj dëgjoi voglushen që lëshoi një britmë therrëse, ajo vrapoi jashtë vetëm për zbuluar se vajza e saj 2-vjeçare ishte zhdukur. Në ditën e dytë të zhdukjes së saj, rreth 400 njerëz ishin në kërkim dhe kur u përhap lajmi për zbulimin e saj, reagimi ishte një përzierje lehtësimi dhe konfuzioni. Ana u gjetë e ulur në një fushë, e cila në vetvete nuk duket aq e çuditshme, por ishte rruga për në vendodhjen e saj, që ishte misteri i vërtet. E vetmja mënyrë që Ana e vogël mund ta kishte arritur e vetme vendin ku u gjet, do të kishte përfshirë 2-vjeçaren duke përshkuar 3.2 kilometra të tëra dhe disa gardhe me tela me gjemba. Policia ishte e hutuar nga kjo dileme shumë fishte gardhave, dhe dukej se i vetmi shpjegim logjik ishte se ajo ishte vendosur qëllimisht atje.
pavarësisht se policia deklaroi se nuk kishte arsye të besonte se kishte ndonjë gjë të dyshimt në rishfaqjen e anës. Ka shumë mundësi që ajo të jetë rrëmbyer dhe braktisur më vonë. Kjo do të shpjegonte britmën që dëgjoi nëna e saj dhe duke pasur parasysh se Ana u rishfaqe friksuar nga shpëtimtarët e saj që po i afroheshin. Është fatkeqësisht e mundur që ajo mund të jetë keq trajtuar nga të panjohurit që teorikisht e rrëmbyen. Megjithatë, duke pasur parasysh se ajo u gjet shëndoshe mirë pa lëndime, pyetjet se si ajo përfundoi në një vend kaq të pamundur nuk u hetuan kurrë më tej. Ana nuk është e vetmja që u shfaq papritur në një vend krejtësisht të pamundur. Në moshën vetëm 2 vjeçare, Rowan Griffin u zhduk në mënyrë të pashpjegueshme në Richmond, New Hampshire, në një fest familjare në shtëpinë e gjyshes. Rreth orës 15 më 9 tetor 2010, Rowan u pa duke ndjekur një mace jashtë, por pas kësaj ai thjesht u zhduk. Kur këpucët e voglushit u gjetën të braktisura pranë vendodhjes së festës në orën 2 të mëngjesit, gjërat nuk po dukeshin mirë. Megjithatë, kërkuesit përfundimisht dëgjuan klithma të largëta që vinin nga një moçal aty pranë, gjë që i çoi ata në një skenë vërtet të habitshme. Atje, në mes të kënetës 5 kilometra larg festës që ai u zhduk, kërkuesit e dalluan të friksuar dhe me duart e tij që dridheshin dhe gjymtyrët e mbështjellë rreth një peme që harkohej mbi ujë. E vetmja mënyrë që shpëtuesit mund të arrinin tek fëmia ishte duke kaluar nëpër ujërat e moçaleve. Askush nuk mund ta kuptonte se si 2 vjeçari i vogël kishte përfunduar kaq larg nga bregu pa aftësi noti. Djali ishte i padëmtuar, kështu që autoritetet nuk e hetuan më tej ngjarjen, duke lënë pa përgjigje pyetjen se si ai arriti atje. A mund kishte arritur atje duke shmangur mbytyen? Apo ai u transportua nga ndonjë person me qëllime të këqija, apo nga ndonjë entitet i lig nga thellësia e moçalit? Na tregoni se çfarë mendoni ju me anë të komenteve. Gabriel Negi. Ashtu si me rastin e voglushve Rowan dhe Ana, rreth 75% e personave të zhdukur gjenden brenda 24 orëve të para të zhdukjes së tyre. Por në rastin e personit ton të zhdukur të radhës, nuk jam i sigur se çfarë është më e pamundur, se ku u gjet apo për sa kohë ishte larguar. Më 22 janar 1987, një makine djegur e braktisur u shfaq pra një rruge jo shumë larg nga Sydney në Australi. Makina i përkiste Gabriel Negi, një burr që ishte zhdukur një ditë më parë, ndërsa po kthehej në shtëpi për drekë. Më shumë se 20 vjet pas zhdukjes së Gabriel, filloi një hetim përfundimtar që do ta shpallte të vdekur ligjërisht baban e dy fëmijëve. Megjithatë, 2 javë përpara vendimit të planifikuar, hetuesja e lartë Georgia Robinson bëri një përpjekje të fundit për të gjetur diçka, dhe ajo me siguri që gjeti. Duke studiuar të dhënat mjekësore, Georgia zbuloi të dhënat mjekësore që i përkisnin një burri që jetonte në McKay, Queensland, të quajtur Ron Saunders. Duke skanuar dokumentet, Georgia u trondit kur zbuloi se Ron kishte edhe një emër tjetër, Gabriel Negi. Më shumë se 1600 kilometra larg vendit ku u zhduk, Gabriel Negi u gjet pas 23 vjetësh dhe në atë kohë ai ishte bërë një njerëz krejtësisht tjetër. Gabriel pretendonte se nuk mbante mend asgjë nga jeta me familjen në Sydney dhe i kishte kaluar 2 dekadat e fundit në një gjendje konfuzioni të trullosur, duke kujtuar në mjegull vizionet të ndërprera të gjumit të rënd dhe kampingut në plazhe. Përfundimisht, Gabriel, i cili kishte adoptuar emrin e rrugës Ron, u gjet nga pastori Barry Hayhoe, i cili i dha atij një punë si kujdestar i kishës së tij. Kur Gabriel u rizbulua pas hetimit të Robinson, një gërvishje e thellë në pjesën e pasme të kokës së tij bëri që policia të teorizonte se lëndimi ishte përgjegjës për amnezinë e dukshme të Gabriel. A mund të kishte qenë një tentativë grabitje përgjegjëse për humbjen e kujtesës së Gabriel? Për momentin, pyetja mbetet pa përgjigje.